Një valë nxehti përvolues do të pushtojë Shqipërinë javën që vjen nisur nga kjo e hënë. Sipas sinoptikanes Lajda Porja, veçanërisht në fillim javë, temperatura do t'i kalojnë 40 gradët në shumicën e qyteteve të Shqipërisë. Presim temperatura 42 dhe lehtësisht mbi 42 gradë në shumë zonave të ulta, duke përmendur kryesisht është jugu më i goditur nga kjo valë me temperatura ekstreme, është qarku i Beratit, është Gjirokastra, Përmeti, Tepelena, pikërisht në këto zona edhe Elbasani gjithashtu do shënojnë vlerat më të larta. Nuk mbeten pas edhe Shkodra, Fieri, Lushnja, Tirana, ku do të ketë temperatura 41 gradë. Rriten temperaturat me 1 grad edhe në vijën bregdetare, duke i afruar Saranda dhe Ksamilit vlerës 40 gradë. Kopliku 42 gradë, Kuksi, Hasi, rreth vlerës 20-21 gradë. Por kjo është temperatura e matur në hije, ndërsa ajo që do të ndjejnë qytetarët do të jetë më e lartë. Kështu në Tiranë pritet të ndihet 48 gradë. Janë temperaturat matura në hije, që presim deri në 43 maksimumin, që do të thotë në diellë ato ndihen edhe 4 apo 5 gradë më të larta. Vetëm muaj gusht do të risjell normalizimin e temperaturave në vlerat normale për stinën. Gushti do të ketë më shumë ditë, le të themi më të lehtësuara dhe për të marrë frymë. Jo vetëm Shqipëria, por i gjithë Ballkani do të përfshihet gjatë kësaj jave nga temperatura të tilla të pazakonta.